dua ta përsëris këtë, jo se nuk e dini, po sepse marrëdhëniet në këto nivele janë marrëdhënie që kalojnë nga pikësynimet strategjike, nga interesat kombëtare, nga nevojat e vendit që unë sot kam privilegjin të udhëheq. Kështu që presidenti i Serbisë as nuk e zgjedh dot unë, as nuk e zgjedh dot Albin Kurti, as nuk e zgjedhin dot të gjithë ata që do të donin që të ishte dikush tjetër. Serbin as nuk e paketojmë dot ta nisim për ndonjë kontinent tjetër, ashtu si kundër as vet nuk mbledhim dot bagazhet dhe të nisemi për ndonjë kontinent tjetër. Duam, s'duam, Serbia është aty fqinje me ne. Zgjedhja është shumë e qartë. Shqipëria nuk ka asnjë arsye tjetër përveç 1001 arsyeve që vijnë nga interesat e saj strategjike, kombëtare dhe nga detyrimi i saj për të qenë një vend gjithmonë më i mirë për fëmijët e vet, për të vazhduar të kërkoj në rrugën e marrëdhënieve të komunikimit, dialogut, paqen përfundimtare me të gjithëve në këtë rajon. Kush në Kosovë sot mendon dhe thot që çka bëj unë është kështu, është ashtu, është për këtë, është për atë, nesër do ta kuptoj që Shqipëria kështu është më e nevojshme dhe më e vlefshme se kur në krahët Kosovës. Jo duke bërë shteti komentatorin e Facebookut, po duke u bërë një shtet gjithmonë më serios, gjithmonë më i fortë, gjithmonë më respektuar siç jemi sot. Siç jemi sot. Ekselasheu Euronews Albania. Zoti Rama, në këto kushte ku ndodhet Kosova aktualisht dhe situata e saj me Serbinë, a mendoni se ka ardhur koha që të bëni publik draftin që keni dorëzuar se takon asociacionit në tek ndërkombëtarët referuar Francës dhe Gjermanisë dhe së dyti pas ngjarjes së 24 shtatorit? Jo, më falë, se po i bëj pyetje. Që ta kuptoj pyetjen, pse duhet ta bëj publik draftin? Për t'ju ardhur në ndihmë të dyja vendet, meqense ju në fjalën tuaj edhe përgëzua ditën e djeshme deklaratën e zonjës Vjosa Osmani. Jo, përgëzova sot deklaratën. Deklaratën që tha dje. Po. Për të ndihmuar të dyja vendet. Po si ndihmohen vendet duke bërë un publik draftin? Pse se kuptoj? Po si ndihmohen? Është vënë në dieni Kosova dhe Serbia sa i takon drafti tuaj? Po si ndihmohen duke bërë publik draftin? Duke qënë se ne nuk jemi në dieni dhe as Kosova dhe Serbia, po ashtu vetëm ndërkombëtarët, pra Franca dhe Gjermania. Që ai është një draft që i adreson me një kompetencë shumë të lartë profesionale, që nuk është kompetenca ime, dhe asë kompetenca e palës shqiptare të përfshirë në hartimin e draftit, po është kompetencë shumë e lartë, profesionale, e rangut botëror. Kjo nuk diskutohet. Që drafti im është kundërshtuar
që në sekundën e parë thjesht si fakt që ekziston, jo si përmbajtje. Këtë e dini shumë mirë gjithë. Është kundërshtuar edhe nga Kosova, është kundërshtuar edhe nga Serbia. Sepse është normale. Unë nuk kam pritur që të ndodhë të ndryshë. E treta që drafti im nuk është bërë për të shtuar më shumë materiale për ta shethem najën dhe për biznesin politik dhe mediatik në Shqipëri e në Kosovë, edhe kjo nuk diskuto. Drafti është një kontribut që ka shkuar në duart e duhura, sepse siç dhe ju e dini, siç di edhe nga procesi, drafti nuk do të jetë një draft i njëanshëm, që do ta çojë njëra palë dhe para tjetër do ta pranoj, po të jetë një draft që në fund fare do të mbaj peshën e përgjegjësisë së fuqive të mëdha që janë të angazhuar në këtë proces. Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kaq. Për çfarë duhet ta publikojë draftin apo se duhet material për telenovelën në vazhdim? Zëtë Kërministër, Rëgjës Gjendë që News 24, ju thatë se dhe është e vërtet faktikisht që fëqinjët nuk e zgjedh dot, por gjithsesi, a mendoni si Albin Kurti ka të drejt, ka pasur të drejt në qëndrimit e ti karshi Aleksandar Vučićit për qëndrimet e Vučićit të mëparshme, por edhe deklaratet e fundit dhe vendimin e fundit të Serbisë për mbajtjen e zisë kombëtare për të rëndët e grupit terrorist në Kosovë. Dhe së dytë, një pyetje e dytë, Shqipëria si vend antar i NATO-s, a do të ashtoj prezencën e saj ushtarake në Kosovë në kuadër të KFOR-it? Faleminderit. Ju sugjeroj të shikoni një film. E kam shumë sinqerisht, shumë seriozisht se ma nxiti pyetja. Është një film që ka dalë së fundmi, që titullohet Golda. Ju sugjeroj të shikoni. Dhe ju sugjeroj të shikoni momentin në këtë se shikoni gjithë filmin, diskutohet, por në këtë sens. Shikoni momentin e uljes në tryez dhe e firmosjes paqes me Golda Meirit dhe Anwar Sadatit. Mbas njërës prej kasapanave më të mëdha në historinë e përplasjes me shtetit Izraelit dhe Egjiptit. Kasapan me përmasave katastrofike, me viktima të panumërta. Nën udhëheqjen e këtyre dy njerëzve. Personalisht, jo të dy njerëzve në shkuar, po personalisht. Dhe ju sugjeroj të shikoni komunikimin e tyre, se kjo nuk është pjesë e filmit, është pjesë e arkivës që përdor filmi. Pra është, nuk është Helen Mirren aty, është Golda e vërtet, bashkë me Anwar Sadatin. Shikoni komunikimin mes tyre. Është e mundur kjo? Të imaginohet? Po, sepse ka ndodhur.